O Presim, Ne të net për natë live bashkë me njëri tjetrin. Këtë muhabet, mbyllë këtë muhabet. Këto muhabete tona, Po, nuk kështu, kemi kepja punë ka as pije për Kozakun, asaj, as që Olën, letë, as dali që po na pija, ndjekin. kje. Këto muhabetet midis meje dhe te, as Kozaku s'ka punë, as Olci. Konfidencën Okej. që kena ne nuk i kemi as Nuk i një kena ne këto TikTok. konfidenca, ti më thush mu varikarin, se s'ma ki thanë, Po, s'ka për po të pse të kam konfidencën të bërë se ke dalë. Pse mos ndihmosh ti me shoqërinë tënde, po të ndihmoj mu tjetri. Po të vinë okay. të zemrë se keni mu dhe dhe i varikarsi edhe muja. Po edhe A ty nuk të kam vinë ndihmu. autobus? Ty më shumë në gjithë, ty, unë. Po zemra, po pse mos me ndihmu mua për atë lek që atë u ti edhe dhun po më xhelos kur ndihmo tjetrin se të kam shoku burr. Po më xhelos, unë të konsideroj si shok. Oh. Si shok të tokën byth, të konsideroj si shok. Okej, të më gjo pak më vëmendje. Ty të kam ndihmu më shumë në gjithë, në gjithë. Ke ndihmu kur s'ka qenë TikToku, sa ke hym TikTok ke ndryshu. Nuk e mohojmë, ke majt gaja të shoja. Ure, më ke majt si princ. Si princ më ke majt. Kur ke hym TikTok, Po i moj kam. Nuk je moj peshinsit nuk, o peshinsit tani. Sa njoh, nuk njoh. Po prit se po bëj të njoh, shok, po peshinsit, po si e shif sharat billuri palësisë të kërkova as mi dhe. E o vlla, me fol ky lloj këtu. Po shok, ki palësysë ti kërkova as mi O vlla, mall sa donte o vlla, vetëm mall donte. Ore shok, nuk e mohoj. Po, nuk e mohoj, ke majt me mall, me punë, me lek. Okej, be, kena ne me peqin se rrim për natën, por tani të kapën me njëri tjetrin në turp, se na fëmijë. Me të lame, me të shpërlame, me të hongme, me të pime, me të veshme, me të mathën, gjithë atë mirat mi ke dhënë. Për kokë familjes dal unë pyesqir me i mohu. Nuk e mohoj. Por që kur ke hym TikTok nuk je më i klajti që ke qenë. Je komplet tjetër person. Ty personalisht, ç'a të kam bërë? Po mreza, mu më vjen një not. Pse një mosh tjetër edhe mu jo. Më thoj një, qen kam një muan, si person. Më thoj një. Kush dali para? E zë, po pse mos më e zë ti? E ka për lungën, më o ti peshin sa se kupton, po për lungën. Jo, më sekond, prit ta them një sekond. Unë e di që ti ve u veshëm se etër direkt, sa një gjë, për shembull, unë e kam bërë si muhabet para të gjithëve, ta kam hull si me thon se s'kam tash më të telefon thash ta bëj si muhabet para ti që të veshëm se etër pa tu drejtu dy, ti drejtojmë tjetrin që ta ngjosh ti për të bërë setër. Ti nuk u vune. Ti nuk u vune zemra. A kupton? Kjo është hatri im ku më kanë ngel mua, se unë e kam shpreh hallin tim para të gjithë. Po mirë, okay, okay. Ti nuk u vune më setër. Okej. Kari ke thonë me vete se ke plak kështu ashtu. Okej, gjoje shokun, gjoje. Një sekond, një sekond, flasu, një sekond, o peshin. Ti e kebe, e ke pyet na e peshin se si ka pas hallet, si ka hallet tani? I di unë si ka hallet, i di unë. Po robi vëlla është kështu. Robi është kështu, Atëherë, kujt i djalli është këtu, është këtu. O meza, nuk i dihet si shkon jeta, o vëlla. Kujt i djalli të mirë? E di unë me një. Tani peqinci është me ec me hapat e vet, o vëlla. Me dash peqinci, me dash peqinci me shoqërinë e vet, jo më rregullo këtë. Po a di pse? Se o mreza, po e zëm të vjen njëri, po pse mos të vjen, mos vesh për mua mësedër? Aq legem që ngam për ty se që mos të vej mësedër? Unë thash unë po i shpreh, e supozojmë. E supozojmë që ju drejtova Kozakut. O Kozak e them, kështu, kam hall, kam tu. Okej, a kam shumë shok, tona do t'japi lek në fund. Që ta gjej mua, vetëm me gjumë. Pushoj një. Sa të shkoj live 2000, se tregojmë Kozakut. E, i sekond. Beto për kokë nona se nuk thash mrom, thash ti bi unë o staj, na këtu, no? 700 ka shku Kozak. Ishti o staj. Vetëm për prem që si e ti. Vi o staj nga masa Lombarda në kasino. Po për kokë nona se 800 kilometra me ly shtëpi. Po vetëm rruga sa bonë, po 800 kilometra më ke ti. Pusho, ç'punë ke ti? A thash mromun, o vlla, ke kështu në që grugullojnë çatin? Ti më the mu i kam gjet tre. Thash unë, thuaj atyre, sa lek bë çati jam privat, kam thon. Nuk di unë leva triçe që më tregon ti mua buk për qenin, buk për macën. Ta si di unë. Po. Unë di për këtë që më ke thënë mua si shok, më folëm në privat. Thash o vlla, thash unë, me Kozakun do fol. Kozaku ka me fut 1000 euro, kam thënë unë ty, pa fol me Kozakun. Beto për kokë nonën që s'të kam thënë. Jo, më ke thënë, po pse s'u Po ja boka? hedhuni, po vlla, ja Pusho. hedhi mërkebe se Pusho. po se s'na Pusho. gjeti gjë i Po mirë. një herë. Mbaroj. Po e keni thënë, e ke thënë Kozaku, Kozaku për shembull, Kozaku me të pa ty që më nimo mu, nimo dhe Kozaku me të pa, E, me të pa kushtar. Olsi që më keni mu ti mu Po, nimo po, dhe fikse Olsi. ka tani. Me o, të pa o, o, ti, o, Kozaku që më peqinc. keni mu, se Mirë ne ka, të po, bijën e pushoni shok. herë. Sa më ke shok mu nuk i ke këto Okej, të dy, be, as për që do- na njekin. Okej, A kupton? Pusho. Ti du t'japësh zemër shoqënisë tate të nimu, ti jo, i jo. pari, pastaj të mori zemër Olsi, Kozaku, Ja, ja, tjetri, po se s'mimovi vetë bishët tjetër, ka vetë shok ti vetiu. i pari, si Jo, jo, Vetëm fikse tjetër ke. më zemra. Jem rregull në në E, motë. pusho të flas. Thash, l- Jo, o, o Peqinc, tu ka drejtër, me thënë të vërtetën. A do të folim drejt? qa drejtë ka kjo, vlla? Qa drejtë? Tani Po, ke net me o, kebe në zemra, bishë, po menoj, ke net me ndoshta kam kebe edhe në bishë, gabim, takon me ndoshta kam edhe e një gabim. murë, Qon, më pa para nesh. maraje, atë flas, mor, vlla. Isë një tis, mor, isë Po një pra, drejtë. unë un me Olsin s'kena net njëherë me kebe në Fik. vaj. E njohim, po s'kena net. O vlla, për s'du të fal këtu. Nejse. I, ishte për punën e kësaj, tha, o peqen sa du me bo myku, e tham ka kap myku këte e vari ka ardhur. Ale mu merr keq, për Ku je poshtë më vaj? Po jo, të kishte ardhur Ta keq, unë ja, më të të kishte ardhur keq. Ti që të ma uri E tek e kisha poshtë, ku rregulluar je? shpinën, kisha nuk E, ka ardhur ure. keq, o peqens. A do me Ku je? pa herë se e kam Po. shpinën për se jam të E, lyp lek, po dire. më as lek qef, jam të lyp A e lek ka ballë. per? Jo. Po është turp Ha? për A e ka pe? 8 gradë burro. A, është turp. do mirë, e ke xhelato. Pusho Është turp flas. se më të Shpinën, përfundoj në 8 gradë, Orë, por se nuk e meritoj. Or, qon, flas. Olc, më shkruajti njëri këtu ishte tu më pa live, ma ulli, ma ulli E. tek, e tha ja hodha cigaren Tha në shumë Tani, poshtë, ishte tani poshtë në s'du, vërtet. tani atë besoj Nuk tani, tek si në po i plotësova ti plotësoj vetë, nuk i lutem asnjëri, Ai, kam kemi lënë ma vëlla, bën një ai, halal me shkesë, rëmë shtëpia kemi që ju kam lut për lek, nuk i lutem më po i plotësova ti plotësoj me njerëzit që më ndjekin mua. Mos i bim qaf asnjërin se Or, gjithë qon, kush ka po riskun pusho e më vet. herë. Po ky që si bën më vlla. Ky ka pisë, s'fal ky kështu se më vdek nonën nuk ka shans. Po më se fal pra, ky kështu. po nuk i fola pi. edhe kështu dhe nesër, jo, jo esull jam rëpshi, nuk kam ta, po mu më Po, vjen, vetëm, më do ti vjen mu vetëm, vari karin esëll, okej. ose më, me mu ke dal varikarin, po, Okej, be, me mu tani po. ka bim Okej. bone që i Ma thoja thesh. nesër në O, sy. ba, se kena shok peqincën, Më po rrim vdek gjithë. nona, po ma kena thoja ai nesër. mu që O, rrim për me, Me natë. fol. Ja vlen apo. De, në i tjetër, qa? a kupton, bëj çfarë Po dush. me adho Jena shok, mërzite ne më rrim për për më natë. shpëton e gjë, se unë s'ja them me zemër, se Je mirë, a varikarin, kupton, ka vari lënë lesh ato, po tani. po varikarin, Ka lezet me ne që bëjmë. A kupton se rrim për natë, o mreza, bëjmë muhabet për qef, se prishna për muhabet e varikarin. varikarin tjetër, jo, për mësy të gjithëve, a kupton, po, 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 o mreza, atëre, me që Mos ju e kam dini fal pak a shumë, e supozojmë, 500 me, me Po mhu, 500 o ky ta tha troç, jam bërë xheloze bishën që keni mu njerëz tjerë. O Po, Kosar, mos jone, se kam- 500 do t'japër, do t'japi zemër gjithë atyne që sot të pak kanë respekt. Me mu ki mu 1 euro gift, ose me më çu 1 euro me një event, morin zemër edhe shoqënia vetë gjithë më hedhin. Po, si ky trej këto, dalim mu këtu të na bëjmë mu si kompetent, po, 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 të bion, thot, ustajnë, thot, nga masë lukarin, po jell, 800 km rrugë, për 20 metra Pishive modrë, po si të shpik në raket. Okej, pushoj herë. O ti po ti s'la të fal, ti danim ti. Ti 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 s'la mër vlla. Okej, unë thash, di gjo sa shkon çatia vlla, ki marr ne sa që ta ka pa. Po si e si kam i kam gjithë mjetit, i Por kam po gjithë da, po gjonën. po shamër drejt sa i dëron ti mër. Po shamër. Po, Ta thash, po. thash, o vlla, edhe do hym. Hym nesër thash në orën 8. Ti më the mu me, okej. Po më the. Po. E. E në E gjithë pastaj nesër, Avazi, kupton? Nuk tha më. nesër pastaj karin po jell. O vlla, nuk po që ta morë unë për sipër, se unë s'kam audiencë, o çon, Po s'un ta zemër, nuk është puna audiencë, po ti ke shok bose, ti ato 5 shok që ke ke bose, me më voti 1 euro, vetë shoku jot më setër më jep 10 euro. Vetë tjetri më setër më jep 100 euro. Kështu morin zemër të gjithë, si, si t'japësh ti, vin tjerët me radhë. Ai që është era parë, se si të mjap, si mos të hedhi, i kar, thot do lek ti, i gre pythqirë, thot tjetër do lek ky kurva. Po si të hedhësh ti, nuk thot tjetër ashtu. Okej, okay, unë po të fal, si shoh. Po kështu, atë atë me fol tamam të gjaba. Okej, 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 edhe kështu e kthen. O Klement, ku je kardar, ku je? Ti e kthen. Lakozi, lëshoj Unë la si- avioni Unë si Klement. Peqin Jena për top list. kam detyrë. Kështu e mendoj unë, sa kam nevojë, sa ke nevojë nga unë, nga unë. Sa Ah. do të Tani, me më gjyt O, me ignorant. familjes, hajde më gjyt një lule, po nuk të bona blok, më provoko. Hajde më Kjo i provoko. pije, më valla, Po, kjo i hajde më gjyt pije, një më. lule tani, po nuk të bona blok ja. Provoko. Jo, mreza, jo, Hajde, tani hajde, se më Peqin si thot çfarë do me të një mut, thot më Jo, thoj pa asnjë çfarë jo, do. s'kam nevojë për asnjë gjë, nuk du Ky u një ka me e mërzit të askujt. lavatriçe. As njeriu nuk du shi lek. Asnjë lloj leku, asnjë lloj shilek. Ç'a pa të Po për të pse bërë? vlla, pra? O mre, kaloi koha, maroi afati. Tallje Po, vlla, kari me nuk- kepe Romën, stop. Bot mo Kam tallën ka. tallo, Ja, unë e ja. he me ty? Po, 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 po. Me stil, me stil. Vetëm- Param syja, kapa me vonesën. Ja, okay, Unë e se kapa me s'ka pa vonesë. në herë peqin. Po, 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 po. Tallje kari me stil. Param sy. Unë s'ku Ka shumë- lek nga asnjë. Kujt i do kari me mnimu për ky kepe Roma që jam, si do kari tjetër me mnimu mu se i ka tho Klajti, jo. Po deshët me mnimu, mnimoni si kepe Roma që jam, pa e fut mes asnjë lloj personi. Pik. Kaq ky jam. O shkofsha në pjethërove të mi, o mra zgjebja, o mra fati bosit, o mra fati karit. Ku dali, dali. Pjo samës. Ky Okej, mut po, jo, jam, që- ky mut jam, asnjë lloj nime, për mi e ke respekt, mu me mshet kush ty o peqisën, ja shi familje më të mirë me mshet kush mu më sytat. Kështu me, me mshet më kush për ty, unë ja qirë më të mirë, me mu ke dal varikarin. Pik, unë nuk qes. Unë nuk qes, ma asnjë lloj veni se s'jam pidhër apsa s'buk shkel se se kam gjak. Po me mu ke dal varikarin. Unë për ty i shirop më të bukurit, po ti me mu ke dal varikarin. Merë op shtëpia. Pik. A mërzita troç. peqin se me ty rob të bus, është është fiksu nga që mërzita bus. Se do Po, kepja zemra, burr ti. Peqin se dali tani nga live, të viton ta hulli një lule. Ure Të se keni mu me peqin se burr, vari, Po ti Automatikisht që ka blok. pi vlla, unë s'ka- o kozak, ti Okej, dua be tani vetë. ngjo vllajin ta, tani ngjo Unë këtu. s'kam O, që o fal me mreza. Tani tani ngjo vllajin ta, ka ik ça ka ik o vllai, ka ik tani, a kupton, vari. Po shoh, po shoh. Pse s'ta Tani- thu kështu? Unë 7 ditë kam që fal me me kepën, se kam pas sa keq atër mbetje. Më pajtove ti. Qa ka kuj që Po. pa kështu? Unë 7 ditë kam që fal me O këtë. Dhe zemra, më po, më krau. O mreza. Sa po Edhe flisim, edhe kur jeni s'kena pas terezi. fol, kur s'kena pas fol, ti e di punën, unë s'kam rënë qafë. Apo jo? Unë nuk jam o mreza, ti e di qa çun jam unë. Unë le qa keni pa ju këtu, ti e di qa çun jam unë, jam çun edhe karder me zemër, çun me norma, çun me sedër, s'kam bo gabime me asnjë çun nga lagja jote, me asnjë lloj veni. Kam bo i gabim Po, vogël një atë herë, flas- ma atë rrëmuja flas. tja varikaj, po. Atë flas o çun. Po. Unë me ty kam pas hatër mbetje. Më pajtoi Kozaku para Po 7 mirë, o ditë. mreza, ne mund të pajt, okej, shko Zaku ishte sebepi jon, po. Po, ne të dy për atë hatër mbetjer, unë me ty, prap si prap, s'kam, nuk i kam vure se e dishe që i ditë do e kuptoshe. E dishe që një ditë do e kuptoshe. Apo jo? O kry, o kry, A, o pra, kry, se ne po. nuk flas. Që si bën o vlla, ky s'ka të flas o vlla. Jo, jo, të lirën, vazhdo, vazhdo, A, fol. okej. Peqin. A kena 7 ditë që flas, që kena hy live, s'on sy jemi, Ne na nuk pëlqen. plasi kari ne që s'kena fol 2-3 vjet. Po ne kem që s'kena Ah, po mos e bash, bë kështu, na plasi kari ne që s'kena fol për 2-3 vjet. Po Okej, ne kena okej, në men. 2 muaj sa për 20 vjet. Na plasi kari që O, s'kena Mreza. fol 2-3 vjet. Aman, Po o mreza ta pse të ngjojmë. shohësh ti punë Mirë ditësh, punë peqinsin, ditësh. qa do thotë o mreza? Le ta Po, pra. ngjojmë mirë peqinsin, qa do Kozak, thotë, aman. leje se s'është për të qesh o vllajë, këta kanë hall ti qesh. Po jo mos po qesh më vdek familja. Leje të merren vesh o. Jo më, Nuk po i jo thon mreza, ne fare. merr na vesh, po Po, hajde po shumë. mu po këtu, jena bo tu bo objekt bisede, ka të bërë. Nëse e ndroni tem, okej be. Do jem unë gabim, nuk e di, se unë se kuptoj që jam gabim, po O peqins, piksunimi im, ta kam bo muhabetin e zem sigur jo po për lungën. Për lungën o gjithë ky muhabet, asnjë gjë tjetër. Jo, jo, muhabeti është këtu, se se ty me po edhe lungë, po edhe lungë është sebepi, po më shumë këtu. E se unë i drejtohem Kozakut, o Kozak e thia, a kupton për ta ngju ti, për ta ngju Olsi, kështu kështu kam i hall, që po dalin një tjetër mbrap zoti e nimon. Se gjatë do të do të me boj çik se se dërli para kamerës. Sa do të me boj si se dërli gja që të dalish i çik burri mirë bre, me u boj çik si se dërli Okej, gja po ne provoj nuk e jepi gja me ne lek Kozakut e shef vija. Nimoni pra dhe mu. Ai në burrë, nimoni mu. Të u rrit Lek halli, live pa? edhe pak, Me se ti. pastaj do vazhdojmë si kepja. Po gja. Do ta mbylli kepja muhabetin, do ta vazhdojmë. Është nisu, është kepja. Prisni çuna se ka story, sa ta marrë kepja kam unë muhabet me Kozakun. Lera dhe lurësi. E vari karin, ndrojmë tem, se po më të gradun. Kozak. vari karin. Thuj plus një, se e hongre. Plus një. Okej be. Okej. Oh, Qa bo TikToku, qa presion. merr në privat kur të më shkret live. Jo, jo, me mu s'ke më punë, as privat, as në live, rrim shok, Jo, mos po pura dalla. cipik. Aman, Jo, aman jo, la. jo, rrim Ti e shok këtu, budalla, ngeli qa ngeli, po. ngeli këtu, as në privat nuk shkruj, as një lule, më hulle lule, blok. Direkt. Okej. Po, po. Okej, okej. Okej. Faleminderit. Fiton Vazhdo. ti. Ti më gjuti, ne jemi budallej. E, po për Jo, çfarë unë jam arsye? budalla. Okej, o vlla, lejeni këto muhabete, më tregoni çik për çfarë arsye s'kemi fol me njëri tjetrin. Ka që është puna jonë. Është sekret. Po. Janë gjëra tona personale, janë gjëra tona personale. Ke Unë është dhe është është Edhe s'ka shanse. Personal. Po, ato janë gjëra, s'ka shanse mu mor asnjë me mëshirë nuk e treg, nuk e tregoj. Është puna jonë, është puna jonë, ajo është puna jonë, është gjoja jonë, janë gjërat tona, muhabetet tona. E, bëjmë të më valla, çan të muhabete. Po, o, u, sëro zemra. Zako na i na i na i në ne ka private alco. A? Shku të Zako na i ka private, se jeni të ditë çik kështu. Kush? Po Zako. Shku të na ka private. Kozaku, Kozaku po të them do marroj kebe dhe filloj unë shoh. Kozaku ka me mu gjëra tjera po të them shoh. E pes i thash, thuj plus një, plus një tha. Deri de, edhe i orë tjetër ja bëj dhe plus një tjetër. O, Tom, Në tri. E më lungo. koka o të më dhimt, me rëmë shqita, koka o të më dhimt. Me rëmë shpi, aq, O Nik. Kozak, ora një, në një e gjys plus një tjetër. plus një, plus dy. Plus. Dy plus. Dy deri në tre, dy deri në tre. Ka masë shkon tre. Ja, ja, dy, deke dysh. Deri në Nesër, avaz. Avaz. Qa Nazari. Tre plus dhe Nazari. Kalamoja, rrini urtë ju, kalamoja, kalamoja. Ju, cek mëk. Kalamoj cek mëk. Ju në komene, pa, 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 pa. Shas... E kanë kap me Olsin, duket po pi mall Olsi, ka pi mall. Olsi s'pi Marrë mall. shpia, Olci. Olci në njofun kur pi, s'ka shans të ketë pirë. Olsi ko pi Olsi mall, as barsh në TikTok, çfarë thua? Olsi s'flet Pa, fare. pa, se. Ama më në Olci, kur pishim bashkë. Pas kanë Jo, jo, s'del më vdek As me familje, s'ka mua, as shans me ta kesh. Kozakun, as me Peqinsin, pas kanë kap ka pi mall Olsi, ka disa komë të çer. Shkoja, po shok. Me vdek familja thot ky tjetri. Po s'ka shans më. S'pi erë Okej, për kokë fitoni. çunit nuk pi Olci. O vlla, mund të pi herë në vit, po unë thënë të flas në pi zakonisht. Po Ani për ti shef pi. në herë, po ma O ka. vlla, as unë s'pi më, më rëp shtëpi. Po jo që jam kështu, shohu me pi javë për javë ose kështu s'ka shans. Unë e di kur pi, kur i kam gjërat të erzi. Kur i kam kështu me stres nuk pi se kam hall se bëj ndaj gabim pastaj. E leke onë në rrugëve. Se më kap fiksimi si me u bo, duhet me e bo, si me e bo. Shkoj e bëj e bi në burg. pastaj. Doli dora. Si ka mundësi 20 veta live. Presim dorën tjetër vëllai, se një dorë iku. Po presim tani kena hyrë, kena hyrë në muaj të fundit. A, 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 a. Kemi hyrë në muaj të fundit, o haver. Si s'fitova i herë leku në vëlla me këtë kozakun, vëlla. S'lozi me dënime më bishë. S'fito lek, po lozi pa dënime azë. Po çuna, na gjuni në i lekë shumë. Na gjuni në i lekë. Në Klementit i avioni i kërkova s'ma gjujti. Na to, na gjuni në i në i lekë se të ikin nesër në pishinë me kemonë. Po çuna kur fillon Ramazani? më? Do majmë Ramazan, falim gjinof. Do majëm këtë Ka si qoftë avioni, o kozak. Më vërtet, a marr shumë resa? GG. më rëp shtëpi. Na gjuni në i lekë avera se të ikin nesër në pishina me kemonin. Duhet 100 euro vetëm e hy mrena. Edhe një 300 më. Po vllai, dashka me bë kërkesa këtu o vlla, se s'gjuka ndryshe. Me majt Ose qa Ramazan, kujtove ti? jo në TikTok pastaj o kozak se. Në i 500 nga unë, thotë Gigi. Gjynof me më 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 live. Ti shtoft zoti Gigi. Apo ja. Po qa kesh më vllai? 95 gjej vetë. Po ja, 5 në gjë Stela, 5 në i tjetër, 5 në i tjetër, po bëjmë më brother. Po jo, më se më vllai qa haram. Ne më thoj majt për qef, se më thoj majt qa të thënë rëp. Nat, ajo nata kadrit. U Gigi, ullë dorën më se ta kalu. E mira është ta majsh gjithë tre ditë. Me di që ti falë zoti gjynafët në bravë Me zoti. delin, thot 5 i ke nga unë. Ma Eshe, 300 ditë Ramazan rri pa. Provojme, po na i fali gjynafet Qore mirë. 7, brother. Po ne i fali zoti. Hu me njëni 3, dojmë Po e 10. maj Ramazanin që të pastrohem më kebe. Më rë më rë bo mirë zë bo, hajde ne pim cigara për për ne. S'ka cigare. La Peqinci. Nuk lejohet as Edhe me dy shkajt, veta, po edhe ma dy Ramazan. veta. Më nxjerr fjalë pista nga goja. Përshëndetje, çfarë emri, përshëndetje.